Bashkia e Tiranës do të shpërndajë një broshurë informuese për studentët e vitit të parë. Kryetari i bashkisë Erjon Veliaj në një takim me ta nënvizoi se Guida do të vijë në ndihmë duke i orientuar dhe për kontributin që ata mund të japin në projekte të ndryshme. Kemi shumë nevojë për vullnetar. Një vend sado i pasur të jetë gjithmonë ka nevojë për vullnetarizëm. Nëse ka vullnetar edhe në Amerikë, edhe në Angli dhe në Gjermani, ka nevojë të kemi edhe këtu. Ne bëjmë shpesh aksione pastrimi për ata që janë punonjë social. Ne kemi ngritur në Tiranë një rrjet qendra sociale ku ne shërbim dhe vaktin për njerëz që janë nevojë. Veliaj u shpreh se vitin e ardhshëm në kryeqytet do të funksionojnë autobusët elektrik. Madje ai ka ftuar të rinë të përdorin më shumë bicikleta duke i shërbyer mjedisit. Vitin tjetër do të fillojnë të vinë autobusët elektrik. Është një mënyrë shumë më komode, sidomos tani që po bëjmë linja dedikuara jo vetëm për bicikleta, po duke filluar në UNAZ dhe për autobusa për të përdorur transportin publik. Edhe një herë Veliaj ka folur mbi rëndësinë e mbylljes së pikave të baseve duke shtuar se në këtë mënyrë të rinë do të kenë më shumë të ardhurë për të shpenzuar.